Ljuka Pnajer. Ljeta rekja. Bravo, edhe shkoj që i lotë rëfimi. Edhe thujnë, falë që i kam shaj të Heidin, që më ke shpla, shpla përje. Që e kam shpla Heidin. Ko? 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 Në plan të dy e shumë. E, që keni mendu për? Për këtë që keni mendu? Se di bro. A keni mendu në që të kishe për këtë? Jo. Jo. Jo më këtë gjonë. Po ma shpikuja të më dhe. Ok, pa ta shanë shumë. Kjo është për, e kam pasbojë, dashtë. Te kam ty sa për dhe gjithë botën. Para. Ta shumë? Ishte dashtë në shumë. Te kam ty sa për të gjithë botën. E di pëse ta ka pa dorën, tash se duke thënë kam histori. Ja, kjo ka është me vlajt, kjo është me vlajt, kjo është me vlajt. Ti tani, shko qa me the ma, se ti më fryve ma një këtë gjithë. Shko po, a i po të regon të atuarqe, po i të regon të qarat, edhe më vajtate këto, po se mire dhe këto të i... Ti më fryve ma. Po, të fryve ma. A, më në këtë... Më qarë, këtë anë, mere më të në fishë, më bëmë. Jo, jo, mere se më... Shiko. Ajo ishte moment inicial që ishte moment qetër, sot që doja me flejt me ty, thash, këta sot që doja me flejt, që sot që doja, erdi vlaj se bëjt, atysha, jo, atysha moment fani, unë sa kam qesh unë me stit dhe ju, sot ose u bërëm? Me erdi vajtë. Sot u bërëm, sot nuk ishte ma, nuk ishte po flejt. Darka, hiti, ka shenë për mu. Sot u bërëm, sot u bërëm dhe kisha që dhjemë, që ofërëm. Pije dhe lërë. U të rëndë e kam pasë që dhjemë, s'ka zë në gjumë, o zëmë. E të thoshë aty si janë siklet, si qa të thoshë? Qa të thoshë? Edhe e kam fyrë që shmëronë. Të thoshë ajo? Për nëmë të loja. Që thashë? Me të dy prindit, po, me të dy të kjo. Se zdoja me qitë mamin ose babin të pandershëm. Që që thashë kjo? Me të dy. Dhe direkt pyjtja tjetër, fali se këmë përsh. Sa vjetë që është vlajt, 3 vjetë më mëngë. Sa vjetë që ke mamin t'i lale? Se maja men që je kishtë të dyste... Të le, po, dyste shtatë. Dyste shtatë. E maja men këtë gjo, i thashë fali me mamin... Sa ke mamin dyste shtatë? Ka qenë pra ka shtetë më... Iste nëndi të është dyste shtarë. Dite 18, Olla. Kajnë 18, Olla. 18, Olla. Ma poni këshu tërë. Se kjo 32 do dite 15 mati. Jo, Olla, ka një se bërra. Ti ke bërra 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 bërra. A më ka vitu me mamin edhe iku! Mami! Hajde, hajde, që po të dhëmë në print! Ta është kushe dhja tjerë të të kojë, mi kërë të shë... Kjo është e merën, që me të dy prindit e merën. Po kisha nxjerë pandershëm, do kisha nxjerë babin pandershëm. Se me të dy prindit e ka dan nga shpia ka ikur, s'parito... Do kisha thasë, smiga nga babin. Po se që pandershme që se ka dy mërtesës. E, po ka shëram jemi që vje vetëm një banor në këtë shpi, kam frik me ardha. Nima, mi kako, kako.